Pas 12 ditësh luftime dhe 12 orëve bisedime intensive mes Armenisë dhe Azerbajxhanit, arrihet një armëpushim mes palëve. Nisur nga mesdita e sotme, fillojnë bisedimet e paqes, të cilat kanë qëllim të japin zgjidhje konfliktit për kontrollin e rajonit të diskutueshëm të Nagorno-Karabak. Njoftimin e dha ministri jashtëm rus Sergej Lavrov, që është edhe organizatori i këtyre bisedimeve mes ministrave të jashtëm të dy vendeve, Jeyhun Bayramov, ministri jashtëm Azer, Zohrab Natsakajan, ministri jashtëm Armen. Armëpushimi hyn në fuqi ditën e sotme, gjatë cilave do të lejohet shkëmbimi të burgosurve dhe trupave të vrarë në luftime që kanë nisur me 27 shtator. Të paktën 400 persona mendohet të kenë humbur jetën dhe mijëra të tjerë janë zhvendosur nga shtëpitë e tyre për shkak të shpërthimeve. Komiteti ndërkombëtar i kryqit të kuq do të jenë ndërmjetësuesit dhe bisedimet kanë si qëllim arritjen e një zgjidhje paqësore sa më shpejt të jetë e mundur. Më herët, ministrat e jashtëm nisën bisedimet e tyre në Moskë dhe presidenti i Azerbajxhanit Ilham Aliyev tha se Armenisë po jepej shansi i fundit për një zgjidhje paqësore të konfliktit. Rajoni Nagorno-Karabak ndërkombëtarisht njihet si pjesë e Azerbajxhanit, por ky rajon ka qenë nën kontrollin e forcave etnike armene që mbështeten nga Jerevani zyrtar që prej 1994-s, kur ishte arritur një marrëveshje armëpushimi, e cila e dha fund një konflikti të separatistëve, që atëherë Nagorno-Karabak është banuar dhe qeverisur nga armenet etnik, duke detyruar qindra mijëra Azerbajxhanas të largohen nga rajoni dhe të shpërngulen. Luftimet e fundit, më të ashpra që nga viti 1994, kanë prekur më së shumti popullsinë civile, shumë prej tyre kanë humbur jetën dhe mijëra tani më kanë ngelur të pastrehë.